Kanë marrë një vendim për me bo koncerte në stadiumin Loro Boriçi. Tash ne nuk jena kundër koncerteve, absolutisht nuk jena kundër Bujar Qaminit që sot e mora vesh që do të bëjë një koncert. Përkundrazi Bujar Qamini është emër i madh, është nderi i kombit e kuptimin tonë e dona, ka kontribuar për Vllazninë dhe jena shumë dakord, unë jam një ndër sponsorizuesit e koncertit Bujarit. Por çështja është e tillë, ne kena shpjeguar dhe Bashkisë Shkodrës se ne kena një marrëveshje me UEFA-n, me Federatën, edhe me Bashkinë se ky stadium do të bëhet për aktivitete sportive. Rrezikojmë për me bë e Vllaznisë në Kupat e Europës. Dhe vetëm këtë, po rrezikojmë me lujt edhe Vllaznia në kampionat në Loro Boriçi, sepse në momentin si nuk licencohet klubi, nuk bën ndeshje në Loro Boriçi dhe do shkojmë me lujt në Tiranë. Në kuadër edhe të licencimit që klubi kryen për sezonin e ri sportiv, kemi një konfirmim nga Bashkia Shkodër që klubi i futbollit Vllaznia mund ta përdorin qoftë fushën e Shec Terusit, qoftë stadiumin Loro Boriçi për aktivitete kombëtare, por edhe për aktivitete ndërkombëtare. Ndërkohë, kemi konstatu në mënyrë të vazhdueshme që këto ambiente po planifikohen për qëllime të tjera jo sportive. Kemi zhvillu një takim me datën 6 shkurt në Bashkinë Shkodër dhe ja kemi bërë të qartë. Me 8 shkurt i kemi dërgu edhe një shkresë me shkrim Bashkisë Shkodër, ku ja kemi bërë të qartë që minimalisht tribuna VIP nuk duhet të ketë asnjë përdorim tjetër përveç objekt sport. Bashkia nuk ka drejt pa një vendim këshillit bashkiak ta përdor këtë objekt për aktivitete tjera për përtej atij sportiv. Mendoj që Shkodra ka ambiente mjaft për për të organizuar koncerte, ne nuk është se jena kundër koncerteve, por që Shkodra dhe gjithë duhet ta dinë që Vllaznia, Vllaznin, Vllaznia ka ndeshjen shumë shpejt dhe Vllaznia do të luajnë këtu. Kena lujt edhe edhe besoj do luajmë gjithmonë në Loro Boriçi, kështu që për për një koncert e lam stadiumin, lam Shkodrën, mendoj që është e tepërt. Kështu që shpresoj shumë që gjehet një zgjidhje, një zgjidhje për për që i shërben tonëve. Na shërben ne si sportista për të lujt për të lujt fushë tonë. Por edhe Shkodër Unë mendoj që duhet gjithë një zgjidhje urgjente për me bëhet mujtin që Vllaznia, Akademia dhe gjithë bashkë të kemi mend tek Kupat e Europës dhe për të mirën e sportit dhe për të mirën e gjithëve ne të të ecim përpara, sepse Shkodra ka nevojë për bashkëpunim, Shkodra ka nevojë që të jemi tanë një për emrin e Vllaznisë, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme përpara, ku mund të jenë edhe fatet e sezonit, edhe nuk kemi kohë për me hup për gjana si janë gjana më dytësore mendoj unë, veç e një person që merret me sport, një, një person që ka dhënë sport, e kupton se ça është mos me lujt në qytetin tënd, mos me mu aktivizu në qytetin tënd dhe me 15.000 vetë, 20.000 vetë shkon në Tiranë, atë të çohen tanë këtu, e bojnë protest. Bëhet një lëmsh që se merr gjë vesh. Në marrë vesh që nuk Vllaznia nuk ka furti. Sa është një e paarritshme. Pastaj duhet të bisedon mirë se edhe ata kanë gabim, ndoshta e kanë marrë iniciativën se ju takon sipas ligjit dhe ça janë dokumenta, po ne ishe pa rëndësi madhe.